Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se në këtë vit Serbia do të përballet me një ultimatum për çështjen e Kosovës. E sigurt është se këtë vit para vetes do të kemi një ultimatum. Do të na japin garanci për antarësimin në Bashkimin Evropian nëse e njohim Kosovën, deklaroi Vučić. Në një intervistë, Vučić pohon se tani më e di se kush do të jetë ndërmjetësuesi i BE-s në dialogun me Kosovën, por ende nuk mund ta thotë emrin e tij. Do të na propozojnë një zgjedhje, do të na ofrojnë edhe një status të posaçëm për serbet e Kosovës në disa fusha. E pastaj, çfarë do të bëjmë ne? Do ta pyesim popullin në referendum se çfarë mendon, u shpreh Vučić. Presidenti i Serbisë pohon se ai ka hedhur poshtë planet për futjen e Kosovës në OKB, ndërsa i pyetur nëse zgjedhja dhe kërkohet deri në vjesht, ai nuk u përgjigj qartë. Unë nuk e kam gënjur kur popullin, unë nuk jam gënjeshtar. Ai nuk deshi të përgjigjet në pyetjen se çfarë do të bëjë nëse gjendet para ultimatumit, Kosova apo Bashkimi Evropian. Këtë do ta shihni, tha ai. Richard Grenell do të vijojë ndërmjetësimin e dialogut, ndërkohë nga pala amerikane është konfirmuar se ambasadori aktual në Gjermani, Richard Grenell, do të vazhdojë të shërbejë si emisar i posaçëm i dialogut. Trump e konfirmoi lajmin në fundjavë duke cituar marrëveshjet për linja të reja ajrore, rrugore dhe hekurudhore që diplomati Grenell ndërmjetësoi mes Prishtinës dhe Beogradit. Ambasadori Grenell ka bërë një punë fantastike. Ai, i një mirë zyrtare, të gjithë se do të ishin marrëveshje të paarritshme, por ai realizoi. Është diçka shumë pozitive për këto dy vende, u shprehte dielën presidenti Trump. Dialogu Kosovë-Serbi, i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, është ndërprerë në nëntor të vitit 2018, pasi autoritetet e Kosovës vendosin tarife ndaj madhërave serb për shkak të fushatës kundërnjohjes kundërkombëtare të Kosovës nga Beogradi zyrtar.